Horoskopi për muajin Mars, parashikimi për shenjën e binjakëve. Ky mund të jetë një muaj kyç për karrierën tuaj. Ka të ngjarë të keni një mundësi të jashtëzakonshme për t'i dhënë një shtys të madhe karrierës. Duket se mund të jeni gati për të marrë përgjegjësi të reja, për të mësuar aftësi të reja dhe për të marrë një pozicion udhëheqës në profesionin tuaj. Në fillim do të kërkoj shumë punë dhe vëmendje ndaj detajeve, por potenciali për të fituar para të mira dhe emër të qëndrueshëm është i madh. Çdo ditë Marsi po bëhet më i fortë dhe do të jetë në pozicion më të mirë për t'ju ndihmuar që të gjitha përpjekjet tuaja të shpërblehen. Thënë ndryshe, viti 2023 do të jetë një kontrast i mirëpritur me vitin 2022. Ju keni çdo arsye të besoni se mund të shëndoroni veten në një konkurent të denjë dhe të fitoni respektin dhe admirimin e të tjerëve në industrinë tuaj. Në datën 5 mars do të keni një hënë të plot në shtëpinë e tretë të udhëtimeve të shpejta dhe të shkurtra. Mund të ndodhë që do të udhëtoni për punë nëse për kënaqësi, por sido që të jetë, duket që do të shihoni ndryshimin si dhe njerëzit që do të takoni. Mënyra se si do të përjetoni dashurinë gjatë këtij muaji varet nga mënyra se si ndiheni për marrëdhënien aktuale ose mungesën e një të tille. Disa njerëzve u pëlqen të jenë çift, ndërsa shumë të tjerëve jo. Disa duket se nuk mund të gjejnë personin e duhur dhe kjo mund të sjellë shkënjim. Dashuria është padyshim e ndërlikuar. Nëse jeni në grupin e fundit, të frustruar nga ideja e dashurisë, pyesni veten nëse vërtet dëshironi një lidhje. Pyesni veten se çfarë realisht jeni të gatshëm të jepni një personi tjetër të dashuruar. Nëse mendoni se mund të jepni shumë, kjo është një shenjë mirë. Muaji Mars do të sjellë së bashku disa nga aspektet më të bukura dhe më sfiduese. Saturni do të lidhet me Diellin, gjë që mund të sjellë ndjesi pozitive nëse jeni duke u fejuar, të keni një pamje të fortë se kush është partneri, ta doni partnerin për gjithçka është. I njëjti aspekt mund të sjellë trishtim për një marrëdhënie të humbur të së shkuarës. Mundohuni të mos ktheheni në të kaluarën, por të ecni përpara. Nëse ndiheni pak të dëshpëruar, thjesht mund të jeni duke reaguar keq ndaj dritës së shkurtër të ditës dhe motit të ftohtë. Nga ana tjetër, Afrodita do të jetë në lidhje me Neptunin më 15 mars dhe do të jetë mjaft afër për të shtuar një notë romantike magjepse muajit Mars. Këtë vit, ky çift do të takohet tek Peshqit, shtëpinë që sundon karrierën tuaj.